Shkuas ndëruar me Imrama, po takohemi kështu sërish me emisionin Kontekst me një tjetër temë për ta trajtuar. Secili prej nesh ka idetë, mendimet, perceptimet dhe bindjet e tij në bazë të cilave jeton dhe zhvillon jetën e tij. Se si formohen këto ide, këto mendime dhe si të bashkëveprojmë me ide të frytshme, dobishme, do diskutojmë sonte në Kontekst me ftuarin ton Agron Terzici. Mirësevgjet. Mirësevgjet, vim përshëndetje për ju dhe gjithë shikuesit. Përshëndetje. Po flasim për idetë. A është e mundur që ato idet e frytshme, dobishme, të vinë për një herë, apo ato vinë dal nga dal dhe duhet përgaditje për të ardhur ato, jo vetëm të vinë ashtu vetë vetiu për një herë? Pa dyshim se njeriu nuk i formon idet e ti në mënyrë të menjëhershme, por gjitha ato kërkojnë një lloj gradualiteti, sepse niveli i ti intelektual në fillim është në nivel i ultë, dhe zakonisht idetë e tij i formon në bazë të kapacitetit të cilën e ka, sepse në bazë të asaj që she, që lexon, varësisht vendit, kohës, se ku përfiton, edhe idetë e tij i ka të atilla. Pra dallon një person i cili ka përfunduar shkollën fillore me një person i cili ka përfunduar shkollën e mesme apo me tjetrin i cili ka kryer një fakultet të caktuar. Dhe kështu kur arrim moshën 20 vjeçare, vërejmë se idetë tona janë ndërtuar në mënyrë jo të rregullt. Pra, po sepse nuk e kemi një lloj filtri që e filtrojmë çdo gjë që e dëgjojmë, po thjesht ato që e kemi marrë nga familja, ndoshta e marrim si të mirëqen, ato që e kemi dëgjuar nga arsimtarët, profesorët ton e marrim si diçka të vërtetë. Po, pranon pra çdo gjë pa e ditur se është e saktë apo jo. Pa e provu të kundërtën. Mirë, po kur kalon një kohë, pastaj e sheh se përgjigjet, idetë, mendimet, të cilat i ke rreth problemeve të caktuara janë të mangëta dhe kanë nevojë që të rafinohen, kanë nevojë që të ripërtrihen, kanë nevojë përditësohen, sepse problemet janë të shumta. Dhe përgjigjet që i ke pas rreth ideve të caktuara, rreth mendimeve të caktuara, rreth problemeve të caktuara, i shes se janë të mangëta dhe ka nevojë vazhdimisht që të plotësohen. Pra, ne i krijojmë shumë ide për probleme të caktuara se si është zgjidhja. Mirë po, në atë moment kur e shes se janë të pamjaftueshme, atëherë detyrohesh që të lexosh, dëgjosh më tepër, të konsultosh edhe të tjerë. Prandaj një gjë do ta dim. Të gjitha idetë të cilat i kemi gjithmonë janë të mangëta, për arsye se ne vetvetiu nuk jemi të plot, jemi të mangët. Prandaj në baza ditore do të lexojmë, do të dëgjojmë, do të vazhdimisht të jemi, do thotë, në kontakt me dijen dhe me njerëz të cilët janë profesionistë, e jo të themi se unë mendimet e mija të cilat i kam formësuar përvoja ime, është e mjaftueshme që të kemë përgjegje për çdo pyetje dhe të kemë zgjidhje për çdo problem. Prandaj, në qoftë në start e pranojmë se ashtu si jemi zhvilluar ne, nuk jemi zhvilluar pra në aspektin ideor në mënyrë të rregullt, por ka vazhduar në mënyrë spontane dhe tani me kalimin e moshës, me pjekurin, ne duhet vazhdimisht që ide tona, mendime tona, ti updatejmë, ti përditësojmë, ti zhvillojmë, ti plotësojmë dhe të kemi vazhdimisht progres në to. Po, mirë, se cili prej nesh i ka ato idetë e ti të caktuara, a ka mundësi që të diskutojmë për ide tona pa u përplasur, pa krijuar armiqësi mes vete? E vërtetë është që ka mundësi, mirë po jo shumica e bëjnë. Për arsye se në media, në debatet televizive, kërkohet përplasja, nuk kërkohet e vërteta, ose nuk kërkohet që të zhvillohet një bisedë e frytshme aty. Pra përplasja sjell klikimet dhe shikueshmërinë, themi ashtu. Dhe kjo është ajo që bën në mënyrë të qëllimshme. Nxiten pra qëllimisht. Ndërsa, ajo çfarë kemi nevojë ne, është që të krijojmë një kulturë ndryshe të diskutimeve tona. Nuk është e nevojshme që të ketë përplasje, nuk është e nevojshme që të ketë linçime, fyrje, sharje, mirë po. Çfarë synojmë ne me diskutim? Tash, kur kemi përball një person i cili mendon ndryshe, ne dëshirojmë që t'i themi palës tjetër. Shiqo, unë i kam disa ide, disa mendime, të cilat për ty
disa janë të errta, nuk janë të ndriçuara. Dhe për këtë arsye, unë do të mundohem që idetë e mia t'i kristalizoj dhe t'i shfaq në mënyrë sa më të dukshme. Pra, diçka që është e panjohur për ty, diçka që është e padukshme për ty, e pavrejtur, dhe ka një farë lloj errësire, zymtësie aty, unë dëshiroj që të hedh dritë dhe ti të shohësh komplet në mënyrë të tërësishme nga gjitha këndet mendimin tim. Dhe në anën tjetër, edhe për mua, mendimet e tua, idetë e tua, nuk i kam ndoshta 100% të qarta. Prandaj, i shfaq ato në mënyrë sa më të lehtë, sa më të këndshme, dhe kësaj unë arrit kuptoj se cilat janë idetë e tua, mendimet e tua, duke pas parasysh se nuk nënçmohet kur pala tjetër, pra nuk do të shprehesh mendje madh ndaj atij me cilën diskuton, duke i treguar se nuk jeti niveli im, unë jam një nivel ndryshe, ose duke në nënçmu, duke në nënlirësu, me arrogancë, palën tjetër, jo. Pra, ne kemi mundësi që, se cilës palë, ti japi mundësi që të shfaqë mendimet, idejët e ti, dhe në atë shkallë që ne jemi në gjendje ti kuptojmë tërsisht. Qofë se kjo ndodhë, pastaj, se cila palë është e lirë që të vendosë, sa do t'i pranoj, apo nuk do t'i pranoj, jo me detyrim, jo të mundohem unë që dominoj, dhonshëm, me një sforcim se kjo është ide dhe kjo çfarë po them unë është e vërtet edhe për ty dhe ti patjetër duhet ta marrësh. Jo, thjesht ajo çfarë kërkohet prej teje është vetëm që të diskutosh, që të flasësh drejt, mirë, bukur, në mënyrë elokuente, në mënyrë sa më të qartë, dhe pastaj prej palës tjetër, pastaj vendose a do ta pranoj, nuk do të pranoj, do të përfitoj, apo nuk do të përfitoj, sepse kjo ishte edhe këshilla që ja dha krijuesi të dërguarit të fundit Muhammedit alayhis salam, kur i tha, inna ma alejkel belagh, ajo çfarë kërkohet prej teje është vetëm që t'ua komunikosh të tjerëve shpallje. Dhe gjithsesi njerëzit krijojnë rezistencë dhe largohen kur idetë imponohen dhunshëm, sepse nuk duan të ti pranojnë në mënyrë të tillë, por të binden dhe të marrin me butësi sigurisht. Po, sepse njeriu vegjem identifikohet me idetë e tij, me mendimet e tij dhe mendon se në atë moment kur ja sulmon idenë, mendimin e ke sulmuar atë personalisht. Pra, e ka këtë lidhjen dhe i ka bërë pjesë përbërëse të personalitetit edhe karakterit e tij. Për këtë arsye, pra, pikërisht në diskutime, në debate duhet ajo mirësjellja, duhet qytetaria, duhet kultura të shfaqet, për arsye se është një çështje e koklavitur, nuk është një çështje e lehtë kur ide të ndryshme përplasen, diskutohen nga dy palë. Kur përflasim për diskutimin dhe përplasjen e ideve, a është dobësi që të kemi fleksibilitet në ide dhe mendimet tona? Jo, absolutisht. Do të thotë fleksibiliteti nuk nënkupton që njeriu të lëshoj pe, ose të bëj koncesion me mendimet edhe idejt të cilat i ka. Mirë po, vëgjim, gjdo ko dalan, ndryshan, i ka ato përparsit e veta, i ka mangësit e veta. Dhe, sa ma shumë që kemi mundësi, dhe sa ma shumë që kemi vështërsi, kemi edhe ndonjëherë dhe alternativa të ndryshme. Për këtë arsye, njeriu duhet të tregoj fleksibilitet në idejt e tij, mendimet e tij, e jo qëndroj ngurt dhe të thotë se ky jam unë dhe nuk pranoj të ndryshoj fare. Sepse ndonjëherë, çfarë detyron njeriu të bëj? Nëse nuk gjen punë në vendin ku jeton, atëherë detyrohet të gjej punë në një shtet tjetër. Po. Nëse idejt e tij, mendimet e tij, ndoshta nuk gjen për krahje në vendin ku jeton, për shkak kushteve, për shkak të arsyeve ndryshme, pra detyrohet që dikun tjetër gjej përgjigje, dikun tjetër gjej për krahje dhe mbështetje. Prandaj ne duhet të dimë kohën që jetojmë dhe duhet të jemi fleksibil, fleksibil në aspektin psikologjik. Po. Pra, kur jemi tash në kohën post-pandemi, që njerëzit janë të stresuar, njerëzit kanë përjetuar një lloj traume, janë të ndihshëm, pra dhe ne duhet të kemi atë fleksibilitetin tonë psikologjik në sjelljen me njerëz. Në qoftë se kemi një profesion, që tani më nuk është profesion i cili
kërkohet në treg, atëherë pse jo ose të marrim një kurs shtesë, një trajnim shtesë, ose nëse ka mundësi brenda një viti, dy viti, edhe të ndryshojmë profesionin, specializimin tonë, të marrim një master ose një vit postdiplomik, pse jo? Sepse në qofë se nuk ka fleksibilitet në sjellje tona, në ide tona, në mendime tona, atëherë do të qalojmë, do të ngjecim në vend. Pra, para 1400 viteve, kur i dërguari i fundit, Muhamedi a.s., nënshkruan të një marveshje me kurishitet, ata nuk e pranuan që në fillim të shkruaj se kjo marveshje ndodhë mes kurishitve dhe dërguarit të Zotit. Mm-hmm. Tha se ne nuk të pranojmë ty si i dërguarit Zotit, po shkruaje Muhamedit birit e Abdullah. Dërguarit Zotit pranoj një gjithë të tilë. Mm-hmm. Pse? Sepse kishte një dobi më të madhe. Nuk ishte për ulje. Pra. Nuk ishte për ulje, nuk ishte koncesion, nuk ishte mbyllje synë dhe i diçka. Nuk ishte humbje titullet jo, absolutisht. Pse? Sepse pas kësaj marveshje vinte një fitore madhe, ku ata vërtet do të prananin së është i dërguar i Zotit. Madje kjo marveshje u quajt edhe fitore. Pa. Prandaj, njeriu nuk duhet të shë dobësi në fleksibilitetin e ti, por të shë se është vërtet i zgjuar, inteligent, i mençur dhe një person i cili di të përshtatet edhe të adaptohet pavarësisht situatave. Sigurisht. Dhe njerëzit e së cilit popull i kanë ato idet, ato mendimet e tyre, cilat janë të ngulliturat në mendjet e së cilit prej tyre. Sa e ndobishme ato idet që së cili i ka? Pa, vërtet, pra, gjdo popull i ka këto idet e cilat kanë arë si rezultat i përvojave të caktuara, i njerëzve me ndritur, njerëzve të cilët ju kanë ndodhë një problem dhe kanë gjithë zgjedhjen dhe kanë dhënë një fjalë që pastaj është bë fjalë e urtë. Mm-hmm. Dhe prej tyre mund të përfitojmë punë atë ditë për të pa këtë dritë, pra është një thirrje për punë, për angazhim të palodhshëm me kështu me radhë. Mirë po, ju çdo gjë duhet ta marrim si të gatshme të mirëqen, sepse ka dhe shumë fjallë të urta dhe ka shumë mësime të ashtu quajtura popullore të cilat mund të kenë edhe ndikim negativ. Si për shembull, ke kujdes nga ai që t'i bën mirë. Po. Sepse ai mund të kthehet në armikun tënd dhe fillon pikërisht armicin ndaj teje. Mm-hmm. Sepse kjo i bën që është thirrje që njeriu të ketë për mos bërë mirë dhe të kesh mendim negativ për gjithë njerëzit. Edhe kjo është jashtëzakonisht e keqe, pra, nëse të gjithë njerëzit po e marrin një përvojë të tillë dhe fillojnë tash të mos i bëjnë askujt mirë nga frika se do shëndrohet ai në armik, atëherë ajo shoqëri do të ketë pasoja. Jo çdo ide, jo çdo thënie, pra është e vlefshme, është e dobishme. Po ajo që edhe sot e kësaj dite përdoret që nuk ka ndonjë kuptim feja shqiptarit, po, është shqiptaria që është thënë në një konotacion të ndryshëm, jo për të mohu fet apo diçka, mirë po tjertë, pastaj kur dëshirojnë që ta luftojnë fejnë islame dhe të shprehin atë armicin dhe islamit, mm-hmm, e përdorin këtë shpreje. Pra, du t'i dim historikun, pse është thënë, kur është thënë, mm-hmm, në qëfar rrethana është thënë, dhe pastaj që të kemi të qartë tër atë perspektiven, panoramen e asaj ideje që është e përhapur në mesin e njerëzve. Ne ndonjëherë kemi probleme se marrim thënjet e ndonjë figure të ndritshme historike të popullit ton dhe pastaj nuk kontestojmë asgjë mes thënjeve të një personi të shquar, të caktuar të historisë së popullit ton, sigurisht ndoshta 90 apo shumica e ideve dhe thënjeve ti mund të jenë shumë të çelluara, por pastaj aty sikur nuk kemi filter dhe marrim edhe ato ide që thatë se ndonjëherë mund të mos jenë çelluara, mund të jenë madje edhe të gabuara. Dhe asnjëherë nuk e kontestojmë, themi ka thënë filani, ka thënë ky dietare, ka thënë ky shkrimtar, ky autore, kështu me radhë. Po, ajo çfarë do të bëjmë thirrje vazhdimisht është që njeriu do të mendojë me kokën e vet. Dhe të ketë ide, mendimin e vet për shumë probleme. Jo të jetë prej atyre të cilët janë pasues të verbër dhe vetëm ju mjafton emri i një personaliteti të shquar dhe çdo fjalë e tij ta marrin si shpallje, si ne e dim. Pra, nuk lejo të kemi ekstremizëm ndaj asnjë personi, pavarësisht se sa dietar është, pavarësisht se sa i dijshëm është.
por çdo gjë duhet ta marrim me nivel normales. Përderisa është njëri, është i mangët dhe i ka ato dobësitë e tij. Sepse shpesh ndodh, vegjem, kur dikush shpreh një dëshirë, një pëlqim të madh ndaj një dietari, ndaj një figure të caktuar, më njëherë prodhon edhe kundërefekt. Pra del dikush i cili ja mbledh atij personit disa gabime, disa huqje, disa gjëra që s'ja ka qenë, dhe bën libër ose bën një video dhe si rezultat i një ekstremi të caktuar. Prandaj gjithmonë gjërat të cilat janë mesatare, intelektuale, nivel kulturor, janë ato të cilat janë të vazhdueshme. Mirë, flasim edhe për diska argëtuese që pa dyshim kanë lindur nga ide të caktuara. Fjala është shembull këto ditë shumë aktual, futbolli, kampionati evropian. Në përgjithësi viteve të fundit, dekadave të fundit është jashtëzakonisht i popularizuar. A mund të përfitojmë diska nga kjo filozofi e caktuar që është bërë globalisht shumë e ndjekur dhe madje me shumë prioritet? Edhe jo rastësisht, sepse ka një investim të jashtëzakonshëm, pra nuk është bërë më një investim multimilionësh, por ka edhe miliarda. Dhe ajo që ka vrejmë, pra, po së qërështë tash, kur kemi kampionatin të reprezentacionet, të komtarët, të përfaqësuset e shteteve, e shojmë se qëfar mobilizimi shtetëror ka. Mm-hmm. Pra, se cili shtetë e trajton komtarën e ti si prioritet. Shumë e vërtetë. Dhe tani, si bot për zgjedhja aty, për zgjidhen, pa dyshim, lojtarët më të mirë, lojtarët e cilët kanë kualitetet më të larta, janë energjik, janë të shëndetshëm, janë të përkushtuar, janë ardhëtar, kanë moshën më kanë moshën më të re, dhe janë të duhur për pozicionin të cilën e kanë. Dhe tani, në qoftë se ne, nga kjo ide, përfitojmë dhe e marrim këtë ide tani, për shembull, për çdo institucion tjetër, ndryshe do të ishte gjendja në shoqëri. Çfarë dëshiroj të them? Pra, në qoftë se bëhet përzgjedhja e njerëzve të caktuar në çdo institucion, duke filluar nga presidenca, nga kryeministria, nga parlamenti, nga bordet e caktuara, nga akademia, nga universiteti, nga çdo gjë që ka nga çdo sferë, nga çdo fushë. Pra, e përzgjedhim më të mirin, më të përgatiturin, e jo të bëtë përzgjedhja, sepse po të bëtë përzgjedhja në për komptare, pse në bazë të nepotizmit, në bazë të njohjeve familjare, po, në bazë të njoftësive, interesave të caktuara, po, nuk pra, do të ketë sukses, nuk do të ketë sukses, edhe nuk do të shikoj askush, po. Pra, ka kriterit larta, sikur ky kriter të përdoret për shembull edhe institucionet tjera, do të ishte ndryshe. Pastaj, shojmë se ka investim aty. Pra ata paguën mirë, nuk ju mungon pothuajse asgjë, kanë vendet ku stërviten, i kanë mjetet, i kanë përkrahjen, i kanë gjitha. Pra sikur çdo institucion të paguat mirë, këtë përkrahjen e caktuar, do të ishte më ndryshe. Shumë vërtet. Pastaj kemi masën. Masa i shikon lojtarët me atë zmadhusin më të madh të mundshëm. Dhe e din, nëse ata e japin mundin e tyre maksimal, pa, dhe sjellin rezultate, pa, fitore. Masa i lavdran. Si i lavdran, i ngrit, vazhdimisht flet për ta, ndërsa nëse dështojnë, nëse nuk vrapojnë, nëse nuk e japin shpirtin maksimumin aty, fillojnë t'i kritikojnë, fillojnë pra t'ken një sjellje ndryshe ndaj tyre. Pra sikur edhe masa ketë këtë mbikëqyrje ndaj çdo institucioni, pra kur ai institucion jep rezultate, është efikas, është eficient, i lavdron, i përkra, dhe ata janë të dashur në mesin e qytetarëve, në mesin e njerëzve, dhe në qoftë se nuk japin rezultatet e dëshiruara, po thjesht marrin vetëm pagën e caktuar, atëherë, pra, çdo sektor, çdo fush, do të ishte ndryshe. Jo të jetë mbikëqyrja vetëm ndaj sportistëve, po do të jetë mbikëqyrja, llogaridhënia, kërkimi i rezultateve prej të gjithëve. Sigurisht. Prandaj ajo çfarë foli e tërë bota kur pat lojtari i Danimarkës sulmin në zemër, po, se si ishte reagimi. Pra reagimi ata bën një një rreth lojtarët e skuadrës, kolegët e tij e rrethuan për të pasur një privatësi të caktuar gjatë ndërhyrjes në zemër. Gjatë ndërhyrjes në zemër që i bjen. Në qoftë se nuk mund të bësh
dobi, të paktën mos bëj dëm. Nëse nuk je mjek, ti mund të bësh diçka jashtëzakonisht të madhe. Mund t'ja lehtësosh atij ato momentet. Pra, nuk treguan shumë emocion, po treguan profesionalizëm, kulturë. Pastaj ndodhet diçka tjetër, një debat, kur thanë se mjeku i cili ja shpëtoi jetën atij lojtari, sa paguhet në krahasim me lojtarin? Me vetë pra, lojtarin që kishte atë krizë. Kështu që a duhet milionat të shkojnë vetëm te një fushë e caktuar, siç është sporti, që është shumë e rëndësishme, apo duhet në gjitha sferat të jetë pagesa për ata që shpëtojnë jetën, ata që cilët janë mjekët, zjarr fiksit, ata që rrezikojnë jetën për shpëtuar të tjerët. Se sa ata për shembull të cilët e bëjnë sa për imazh të shtetit, pra, për targetuar masat. Kur kemi një kombëtare e cila sjell rezultate, çdo qytetar i atij vendit identifikohet me të. Thot, edin ne se si luajmë futboll, po madje flasim për ekipin, për veten në ne, ekipi ynë, kjo ekip, Liverpooli, Arsenali, Barcelona, ne, thua se ne jemi antarë të bordit të asaj skuadre. Po, dhe nëse me këtë mentalitet dhe shikojshin gjdo institucion tjetër shtetëror, dhe të ishte me qenë ndryshe, po që se sjellin ata rezultate edhe suksese. Pra, nëse sjell akademia rezultate caktuare, nëse sjellin institucionet kulturore, arsimore, shëndetësore, pra, a dëshiron sa dikush të identifikohet me sistemin shëndetësor tonin, me sistemin gjyqësor, me sistemin arsimor, me sistemin gjitha, pra, thjesht përmes futbollit që është zbavitje, përveç që është sport, mund të përfitojmë edhe aspektin e ideve, mendimeve në gjitha sferat tjera. Qartë. Mirë, do të bëjmë një shkëputje të shkurtër këtu, të nderuar teleshikues, qëndroni me ne, do të rikthehemi pas pak çastësh. Dashur të rishikues, u rikthem studio për të vazhduar me pjesën e dytë të emisionit Kontekst. Mirë po flasim për idetë shumë të frytshme, për ato se çfarë nxisin, i frymzojnë këto ide, dhe ne si popull zakonisht flasim e diskutojmë shumë për idetë, por nuk i shkruajmë ato. Sa është e gabuar kjo? Sigurisht është shumë e gabuar. Para mendo për shembull, nëse për 20 vite ke pas i ide briljante dhe asnjërin prej tyre nuk i ke shkruar. Pra dhe vetë ke i ke haruar ato dhe prej tyre s'ka mund të përfitoj asgjë. Pra shpeshherë kulturat, idet, mendimet, zgjedhjet e problemeve shkruan në mënyrë që ato pastaj të jenë të përhershme dhe të përfitojnë gjeneratat e ardhshme. Në atë moment kur mësojmë të flasim, ne mund të bëhemi folës të mirë. Mirë po, në atë moment kur mësojmë shkrim leximin, jo do e mos jemi shkrimtar të mirë. Pra, për të shkru gjërat bukur edhe mirë, kërkohet një lloj profesionalizmi, kërkohet një nivel më i lartë. Dhe ajo çfarë duhet kemi parasysh si shoqëri ne është se duhet të kalojmë nga kultura e të folurit, të ideve, të mendimeve në kulturën e të shkruarit. Po shumë njerëz thonë, unë nuk jam profesionist i gjuhës Shqipe, nuk do të bëhem profesor, nuk do të bëhem gazetar, lektor, kështu me radhë, dhe si profesionist i teknologjisë informative, apo i dizajnit, apo i çfarë do të soft profesioni, nuk më duhet që ta perfekcionoj gjuhën me ato pagabimet gramatikore, gjuhësore. Nuk është qështje vetëm te gabimet, mirë po ne sot vërejmë se njerëzit kam problem një fjali të shkruar. E lërëm e të shkruar një editorial, një flet, diçka. Se në moment kur ke mendimet ndryshme, edhe mund kesh një vetë pëlqim se mendimet të cilat i kam, unë janë mendime briljante, ide të frytshme, e kështë më radhë. Mirë po, në atë moment kur i shkruan letër, mund t'i vresh se sa janë të fuqishme, apo jo. Apo të zbatuash. Edhe të zbatuashme, e kështë më radhë. Dhe për këtë arsye, sot nuk ka të drejtë të ankohet askush se nuk di të shkruaj. Sepse, në internet, ka me dhjetra, qindra, mira, libra të cilat janë në formën PDF dhe mund t'i lexosh. Dhe, ajo që farë ndodhë sot është se vërtet njerëzit befasojnë çuditin, pra kanë shkallë, nivel të lartë diplomave të arsimimit, ndërsa nëse u shikon formën mënyrën se si shkruan, është vërtet për të ardhur keq. Si e plotësojnë një formular, një faktuar, kështu me radhë. Kjo është vërtet alarmante që duhet pra si shoqëri të reagojmë dhe ose të ketë
trajnimet veçanta për shkrimin, për të shkruat një lutje, të shkruat një kërkesë caktuar, ose një artikull i caktuar. Për shembull, nëse i thu dikujt, mirë, unë thot jam për profesionist në këtë fush. Okej, okay, shkruaj një flet për përvojën tënde. Nuk janë gjendje. Leri ëjat ose gabimet shkrimore, ato mund të përmirësohen edhe përmes do të thot programeve dhe aplikacioneve të caktuara. Mirë po, është fjala për ndërtimin e fjalive, shprehjen e mendimeve dhe një gjë vegjim duhet ta dim se pavarësisht edhe shoqëria jon, po edhe shoqëri tjera kanë folës të mrekullueshëm, kanë orator, persona të cilat kanë një retorik të gjerë. Mirë po, nuk mund t'jesh mendimtar nëse këto mendime, këto ide nuk i shkruan letër. Sepse fjalët të cilat i flet, në një ligjërat mund t'a kesh një mendim të saktuar, ligjëratën tjetër mund t'i ndryshosh idetë dhe nuk mund të përcjell pothuajse askush. Mirë po, qoftë se këto ide, këto mendime nuk shkruan, nuk mund të shquhesh mendimtar. Sepse në atë moment kur i shkruan, atëherë edhe tjerët mund t'i vlerësojnë, edhe tjerët mund t'i plotësojnë ose mund t'i kundërshtojnë. Aty i sheti kontradiktat, kundërthënjet, se sa është i fuqishëm mendimit e sa nuk është. Prandaj, edhe librat të cilat janë të shkruara se rezultati i ligjëratave, fjalimeve, transkripteve të caktuara, unë jam kundër këtyre, sepse këto nuk mund të quhen libra dhe nuk mund të bën asesi libër. Libri është ai i cili ulesh, i merë referencës, fillan dal nga dal, ti shkruash ide, ti shkruash mendimet, pastaj të zgjerash idenë, e jo thjesht një ligjërat të cilën e ke mbajt në një vend të saktuar, dhe i ke motivu tjerët, kanë përfitu, dhe ajo më njerë... Ta transkriptash ashtu si e ke thënë. Po, dhe ajo më njerë të bëtë fletushk, ose liber, e kështë të më radhë. Jo, libri do të shkruat, do thot, nga fillimi deri në fund, prandaj është e nevojshme që ide tona, mendime tona, koncepte tona, përshtypje tona, përvoja tona, të dim se si të vendosim në letër. Pra, në çdo fush duhet shkrua librin me qëllimin e shkrimit të asaj ideje, dokumentimit të atij libri të asaj ideje, sepse në çfarëdo fushe që po flasim, kur ndjekim dikë një person, një intelektual, një person të famshëm, kur lexojmë librin e tij, e shohim e vrejmë se është transkriptuar, nga se e vrejmë se nga mënyra se si është shkruar, ne kemi parë ato të flas ashtu në video, në internet e kështu me radhë dhe shohim se vetëm mënyra e njëjtë është transkriptuar, është bërë dhe humb seriozitetin, nuk e ka atë fuqinë e caktuar, sepse ajo e ka pas fuqinë përderisa ka qenë fjalim, se në fjalim ka emocione, ka gestikulacion, ka shikim në sy të auditoriumit, mënyra shprehjes pra është tjetër, është tjetër. E të shprehurit me gojë, të folurit para masës dhe tjetër është me shkrim. Po, edhe shoqëria jonë vret vegjim se kemi shumë njerëz të cilët janë të ditur, janë të përgatitur mirë, po nuk kanë shkruar asnjë libër. Dhe nëse pra, si shoqëri, fillojmë të shkruaj, atëherë do të kemi vërtet një thesar, një pasuri kombëtare për popullin tonë. Mirë, është interesante se atëherë kur kemi ide, nuk i shkruajmë ato. Kur duam të shkruajmë, nuk janë më idet. A duhet ta shfrytëzojmë atë disponimin momental që ndonjëherë na vjen një ide e caktuar, qoftë gjatë një pune të caktuar, qoftë gjatë natës, na del gjumi, dhe hezitojmë që të ngritemi për të shkruar, sepse pastaj nuk do të na zër gjumi. A duhet të shfrytëzojmë këto momentum, atë disponim momental, sepse pastaj nuk do të kemi ma atë ide. Mëngjes nuk do të na kujtohet ma ajo ide. Në qoftë se në start e kemi këtë bindje, se ne du të shkruajmë ide tona, atër sigurisht se do të bëjmë një gjë që është shumë e thjeshtë. Kemi një blok dhe të kemi një laps me cilën ne i shënojmë ato. Apo ata që hezitojnë edhe kanë aplikacionin. Kanë aplikacionin, kanë telefonin, kanë mund të shkruajnë. Mirë po, kur nuk e ke ide, kur nuk e ke si preokupim edhe i merë ide tua si diçka që do të vinë prapë, atër sigurisht se nuk do t'i shkruash. Mirë po, në qoftë se mendon që një dit do të botohen, do të shkruan, ose do të publikohen në Facebook, ose do të publikohen në një blog të ndin personal një web faqe, atër ndryshe do t'ishte, do thot, gjendja jenë. Pra, sa kemi personat cilët janë doktor shkencave, e njohin profesionin e tyre, e njohin fushën e tyre, ose ligjërojnë 20 vjetë, 30 vjetë, 20 vite, dhe nuk e kanë shkru asnjë libër,
me ide e mendime të tyre. Po, dhe atë përtesën për të shkruar sigurisht e vrejmëllë për nga numri madh i njerëzve cilët sot e quajnë veten vlogger, pra bëjmë video, sepse hezitojnë të shkruajnë, përtojnë të shkruajnë që të bëjmë blogje të ndryshme. Pra, është më lehtë të flasim, ta incizojmë veten duke folur dhe unë aty jap i transmetoj idetë e mia, por nuk i shkruaj, nuk i bëj blog, vetëm kjo, vlog. Kjo është dhe kjo është po, të krahasimi është jashtëzakonisht i madh i numrit të vloggerëve dhe bloggerëve. Ndikimi është i menjëhershëm, po, persona të cilët kanë po çasje direkt, pra i mund ta postoj brenda 1 minuti dhe tiket po, 10.000, 100.000, 1 milion shikues, përderisa në qoftë se e botën një libër nuk mund të ketë qasje të një numër ka që i madhe i njerëzve. Pra, njerëzit përzgjedhin atë e cila është afat shkurtër e me njëhershme, më e letë në krasim me atë e cila është më e përhershme, si që është libri, dhe është tradit, është diçka trashëgimi që e le dikush pas vetës. Shumë e qartë. Sigurisht, se cilin njeri ka kapacitetin që të prodhoj ide të ndryshme, por si mund të di ai se cila është ideja e qëlluar, e cilat ide nuk janë qëlluara? Mendoj se laboratori kryesor i ideve është realiteti, është aktualiteti. Çdo ide mund duket në shpjegim tepër e mirë, dhe varësisht në qoftë se prej atyre që je orator, bindës edhe mund ta bindësh masën. Mirë po, aktualiteti, realiteti është ai i cili e vlerëson, i jep notën kaluese ose jo një ideje të caktuar. Për shumë gjëra, pra njerëzit mendojnë se janë të duhura. Pra shumë zgjedhje e problemeve ekonomike, politike. Mirë po, kur vjen pastaj në praktik të zhvillon ato dhe shes sa janë të mundura, ose sa janë të pamundura. Dhe për komunizmin, për shembull, është shkruajtur shumë. Po. Dhe komunizmi ka një literatur, ka një aspekt teorik që të magjeps. Po. Që sjell barazim mes masave, kështu me radhë. Dhe është shumë joshës. Është josh, ndoshta më shumë se gjysma e botës. Dhe tani, kur e sheh realitetin, kur e sheh se si ka përfunduar, po, zbatimin, praktikën, e sheh ato ide, a janë reale, a s'janë reale, a janë të vërteta, nuk janë të vërteta, a janë qëndrushme, apo nuk janë qëndrushme. Sepse, një person i cili i zotron këto ide, ka mundësi që triumfojnë, ndoshta në debat ndaj gjitha ideve tjera. Mirë po, kur shohim se në qëfar gjendje në kantandis vendet e ish bashkimit sovjetik, po, vendet komuniste, që edhe sot e kësaj dite, po, pra vuajnë pasojat morale, pasojat ekonomike, shkencore, arsimore, gjitha, atëherë, eshe, në krasim me blokun tjetër, për shambull, shteteve demokratike të cilat, pra vazhdojnë si civilizim edhe si qytetrim edhe sot e kësaj dite. Kjo një aspekt, edhe aspekte tjera, pra, ideja si ide nuk mund të vlerësohet në mënyrë përfundimtare pa u vënë praktik dhe pa dëshmu për të aktualiteti dhe realiteti në cilën jetë. Qartë. Mirë, vazhdimisht të dëgjojmë një shprehje që njerëzit i thonë njëri tjetrit, mendoj jashtë kutisë, think out of the box. Çka nuk kupton kjo? Mirë, tash në qoftë se marrim në mendjen tonë si një kuti. Po. Dhe këtë kuti ne kemi mbush për gjatë jetës tonë, me mendime, ide, përvoja, atë qëfar kemi pa, qëfar kemi dëgju, e kështë më radhë. Dhe tani, kur gjendemi para një çështje të caktuar, ne i drejtohemi kësaj kutisë, për të kërku përgjigje aty. Pra, vjen dikush dhe ne i kërkon 1.000 euro barqë. Qëfar bëjmë ne? Këthejmi të kjo kutia mendimeve tona dhe e kërkojmë. Sa persona njët në kanë kërku barqë dhe nuk në kanë këthy? Pra në qofë se prej 10-ve, 100-ve varsisht, dhe ky personi cili po të kërkon ndim, a ka ndodhë që më parë ka kërku ndim dhe ka këthy, apo nuk ti ka këthy parat. Dhe në bazë të këtyre informatave cilat ne i kemi në kutin tonë, ne ja japim përgjigjen po ose jo. Kjo është për gjdo qështje, gjdo problem, gjdo rrethon cilën ne gjindemi. Mirë po, kohën cilën ne po jetojmë, është kohë e ndryshueshme, e cila ndryshon vazhdimisht. Është kohë ku problemet nuk janë probleme të thjeshta. Nuk mund të zgjidhim ne në bazë të mentalitetit tonë, në bazë të
kutisë e informacioneve të cilat i kemi ne, ose ata të cilët neve na rrethojnë. Por çfarë? Ne duhet të detyrohemi që të kërkojmë ndihmë nga persona të tjerë, nga shoqëri të tjera, nga komunitete të tjera, nga vende të tjera. Pse? Sepse nuk mjafton. Pra, për dal prej krizave caktuara ekonomike, politike, shpesher, nuk mjaftojnë vetëm mendjet e ndritura të ati vendi, por do të kërkojnë konsulencë, këshilla, sugjerime edhe nga vende tjera. Prandaj, si në rrafshin personal, që problemet e mija, ose përzgjedhjet të cilat do t'i bëj njët, nuk mjafton vetëm mentaliteti im, por do t'a pyes dikë tjetër. Dikë i cili mendon ndryshe nga unë. Po ndonjëherë as kjo nuk më mjafton, duhet të kërkojmë ndihmë edhe për dikujt i cili jeton jashtë Kosovës, jashtë vendit tonë. Shikojmë për shembull të tjerët si kanë zgjedhur këto probleme, çfarë përzgjedhje kanë bërë, amerikanët, britanezët, francezët, vendet zhvilluara arabe, kinezët, australianët e kështu me radhë. Dalim pra nga rutina jonë të menduarit, të vepruarit. Koha në cilën ne po jetojmë, pra kjo kutia të cilën ne kemi, është për këtë fazën fillestare. Mirë po, shpesher nuk na mjafton, prandaj do të jemi të hapur, të dim mangësinë tonë, dhe të jemi gjithmonë të hapur edhe për tjerët dhe të mendojmë vërtet jashtë ati mentalitetet të cilët ne zotrojmë, sepse kështu kanë ndryshu bota, kështu kanë ndryshu edhe zhvillimit. Pra një shoqëri që i pranan me lehtësi mendimin ndryshe, mendimin kritik, përparan shumë më shpejt se sa një shoqëri edhe një person i cili barikadohet edhe mendon jashtëzakonisht ngushtë sipas mendimit të tij. Kur jemi te ndërtimi i ideve të ndryshme, a duhet të jenë ato të afatgjatet për hershme apo edhe mund të jenë të ndryshueshme sipas rrethanave, nevojave të ndryshme? Çdo person duhet të ketë vizionin e tij. Në atë moment kur je fetar, një gjë e tillë të lehtësohet. Se vizioni ju do të jetë që ta adhurosh Zotin e Madhërisëm dhe pastaj kur të realizon adhurimin ndaj Zotit dhe largosh prej gjërave të ndaluara, do të synosh që ti je i dobishëm, i suksesshëm në rrafshin familjar, i suksesshëm në rrafshin personal, dush me pas mision në jetë dhe pastaj metodat, format sigurisht se do të jenë të ndryshueshme. Jo me qenë se unë i kam pas disa ide dhe disa mendime kur kam qenë 15 vjeçar ose 20 vjeçar dhe me to do të plakem. Jo, absolutisht. Ekziston diçka bazë e cila është themeli, trungu i një gjëre, ndërsa pastaj njeriu duhet të adaptohet, duhet të ndryshoj, duhet të rafinoj, duhet të përsos idet edhe mendimet të cilat i ka. Prandaj edhe ky aspekt i fetar, se përgadit njeriu që të ketë vizionin, misionin, porosin, mesajin njët. Së pari, përmes kushteve të islamit. Fillimisht beson në Zotin e Madhërisëm, nuk beson në Zotat rre, pra orientohet drejt. Pastaj, namazi çfarë mëson? Mëson që të jesh produktiv në çdo kohë, në mëngjes, në mbrëmje, që të jesh kohor, që të jesh punëtor, që i përpikt dhe të jesh veprues. Pastaj zëqati ti çfarë të mëson zëqati që të jesh prej atyre që fiton para dhe u jep të tjerëve. Ti e shëron veten nga kopracia, nga smundjet e zemrës dhe krijon atë mentalitetin që duhet të ndihmosh edhe të tjerëve, jo të jesh i dobishëm vetëm për veten tënde. Haxhi, që njeriu duhet të dalë nga vendlindja e tij, duhet të shoh edhe botën, një botë tjetër, duhet të jetojmë në shoqëri tjetër, edhe komunitete tjera me njerëz të ndryshëm. Pra gjitha këto e bëjnë njeriu që mos të jetë i ngurt, i pandryshueshëm, por ta ketë atë fleksibilitetin e vet dhe ta ketë edhe atë anën e ndryshueshme, siç është Ramazani kështu me radhë. Po. Ramazani çfarë? Pra ka lidh vetën njeriu ndaj epsheve të caktuara, që të mos të ndodhë, që të vazhdoj misionin e tij, rrugtimin e tij dhe mos të ndalet kurrë. Po, dhe shpesher përballemi me një luftë të brendshme mes mendjes dhe emocionit. Si ta menaxhojmë këtë konflikt të brendshëm? Që ndoshta secili prej nesh përballemi në kohë të caktuar atje të sonë. Ta dim se jemi të përbërë prapë prej dy aspekteve. Aspektit shpirtëror dhe aspektit të trupit.
Ta trupi ka emocionet, i ka epshet, i ka dëshirat, dhe kemi shpirtin ton, e kemi mendjen ton, që e dim se çfarë është mirë, çfarë nuk është mirë. Pra, trupi dëshiron që të vazhdon me epshet, të vazhdon me knatësi, mirë po, mendja është ajo e cila duhet t'ja stopoj njëriut gjërat të cilat janë të ndaluara, duke fillu nga ndalesat e dukshme, nga haramet e dukshme, cilat i dim, alkoholi, prostitucioni, kamata, amoraliteti, droga, gjitha këto të cilat janë të dëmshme, mirë po janë edhe disa gjërat të cilat janë të dëmshme, të padukshme, si që janë aroganca, egoizmi, mendjemasia, gjitha këto që e shkatrojnë vetën tonë. Dhe prandaj, njeriu duhet të triumfoj ndaj nefsit e ti, ndaj epshet e ti, ndaj emocioneve të ti, dhe ta fisnikëroj këtë anën shpirtërore. Në atë moment kur ne triumfojmë ndaj vetës tonë, ndaj egos tonë, ne e kemi fitu luftën. Nuk kemi nevoj më të bëjmë luftë me të tjere, të bëjmë beteja me të tjera, sepse ato do të dojfitojmë. Mirë po, kër e humbim betejen me vetën tonë, atër gjdo betej tjetër do të humbasim. Sepse kjo betej, kjo përbalje, pa dyshim se është e fështirë, nuk është e letë. Sepse, po bëm betejen dhe i vetës, ku vetje ushtari, vetje armiku, dhe nuk është diçka e letë. Mirë po, në atë moment, kur ke një huri fetare, kur je besimtar, një gjë e tillë do të bëhet e letë, dhe do ta kemi parasysh këtë gjë se pengesa kryesore e arritjes së sukseseve, triumfeve është vetja jonë. Po dhe në anën tjetër, shkaku kryesor i arritjes është prapë vetja jonë. Prandaj kur e kuptojmë se jemi të sprovuar me lloj-lloj sprova dhe duhet fituar betejat në ambientin ku jetojmë, kujtojmë së pari se betejën kryesore të parën të cilën duhet ta fitojmë është betejë ndaj vetës tonë, ku duhet të triumfoj ideja, mendimi, logjika e shnosh, natyrshmëria e pastër dhe epshet, emocionet duhet të mbahen nën kontroll e jo ato të na kontrollojnë neve. Sigurisht. Ne gjithë e dimë se popujt e ndryshëm cilët janë zhvilluar maksimalisht, ndoshta madje kanë zotruar botën përmes ideve. Dhe ajo çfarë na intereson sigurisht është a mjaftojnë vetëm idet apo duhet edhe diçka më shumë se kaq. Idet janë fillestare, pra pa ide nuk mund të zhvillohemi. Asnjë shoqëri, asnjë komunitet, asnjë popull nuk është zhvilluar nëse nuk ka pas ide madhështore. Mirë, po vetëm idet ne dim se nuk mjaftojmë, se interneti, YouTube-i, është përplot me ide madhështore. Nëse këto ide nuk ka kush i merë dhe i praktikan, fillimisht kërkohen bardhësit e këtyre ideve, kërkohen shembujt, modelet, kampionet, shëmbëlltyrat, njerëz të gjallë, të cilët do i realizojnë ato ide. Ata që i ruajnë, do shta ato ide që i kontribojnë ideatorit. Shumë e vërtet. Dhe ata shërbejnë si model për të tjerët, shërbejnë si rrezatim për të tjerët. Dhe nëse dikush dëshiron të bëhet diçka, e ka një model para ti. Pra, nëse ne i themi dikujt disa ide madhështore, dhe ai thotë jo, është e pamundur, sepse mendja shpeshherë mohon disa gjëra. Mirë po, kur ja sillim modelin, shembullin, personin i cili ja ka dalë, i ka realizuar ato, atëherë bindemi dhe largohen dyshimet. Pra, pse Kurani ka sjell shumë shembulltyra modele dërguarit të Zotit. Pra nëse i thu dikujt se është e mundur që ti bësh ball të ndimeve të gjenisë tjetër, ai thotë jo, është e pamundur. Po ne kemi shembull Jusufin alayhissalam, i cili i ka bërë ball një gjë të tillë. Ide të cilat i ka sjell Kurani, të cilat janë ide që e kanë transformuar komplet një shoqëri. Kishin me qenë, do në thotë, të pamjaftushme nëse nuk ishte i dërguar i Zotit dhe shembujt, modelet, të cilat i realizuan këto ide, Ebu Bekri, Omeri, Uthmani, Aliu, radiallahu, dhe gjithë sahabët tjerë, për cilat Zotit ka thënë për ta, se është i kënaqur me ta dhe ata e në të kënaqur me Zotin e madhërishëm. Pra, janë gjenerata më sukseshme, pra. Më sukseshme, dhe kur i thu ti, lexo Kur'anin, po thot dikush, kjo është utopi, kjo është diçka e paarritshme, e bukur për të lexuar, e bukur për të dëgjuar, por është e pamundur. Mirë po, kur i themi ne se tërë këtë Kur'an e ka aplikuar
një person i cili quhet Muhamedi i biri Abdullahut sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj janë shokët e tij të cilët e kanë aplikuar Kur'anin dhe Sunetin dhe duke qenë gjallë kanë arritur që të ndërtojnë një shtet të së drejtës. Po. Me plot mirëqenje, me gjitha të mirat përmes Kur'anit. Përmes Kur'anit atëherë pra largon ndyshimet dhe gjithë ata të cilët janë mosbesues mund të përfitojnë jo vetëm që fillojnë besojnë, mirë po mund të aplikojnë. Pse quhen katër halifet e drejtë? Pra kush do të i cili dëshiron që të sundoj, që të udhëheq, i merr shembull ata, sepse ata nuk kanë përfituar nga pushteti. I kanë dhënë pushtetit, jo të përfitojnë ata ose familja tyre. Madje tre prej tyre kanë dhënë edhe jetën, pra janë dëshmorë ndaj asaj që kanë mbrojtur edhe kanë ruajtur. Prandaj pavarësisht ideve, sot mira, sot bukura janë, nëse nuk kemi personat e cilat i bartin këto ide dhe bën shembul dhe model për shoqërin, pastaj generatat e reja të marrin dhe përfitojnë prej tyre, të imitojnë, të bëjnë atë qëfar kanë bërë atë, thjesht ide të mbesin si diçka të bukura, të mira për të thënë dhe për të lexuar, mirë po nuk shojmë do një impakt të madhë në shoqërin. Dhe ndonjëherë vrejmë këtë se ndonjëherë ka dietar të mëdhenj cilët kanë dhënë ide dhe literaturë ndoshta briljante, cila gjon e tyre ndoshta nuk është përhapur shumë, por pastaj kanë ardhur disa bartës të atyre ideve, të cilët kanë dhënë maksimumin dhe i kanë shërbyer atyre ideve, atyre kauzave, kanë financuar botimin e atyre librave, shpërndarjen e tyre dhe jetojnë ndoshta qindra vite pas vdekjes së atyre dietarëve. Po kjo ka ndodhur edhe me filozofinë greke, sepse ata më tepër kanë dhënë ide se sa që janë aplikuar të gjitha ide. Mirë po pastaj, me kalimin e kohës, shtetë të caktuar, civilizime, qytetërime të caktuar, kanë përfitu prej këtyre ideve, i kanë adaptu varësisht prej rrethanave dhe pastaj kanë aplikuar ato. Po, dhe për fund, sa kohë duhet për të ndryshuar një mentalitet kulturor? Shumë gjatë. Gjatë? Shumë gjatë. Po ne i duam gjërat shpejt. Po, i duam gjërat shpejt, nëse i duam gjërat shpejt, ato janë materiale. Ta zëmë vendin tonë. Në qovë që bashkimi evropian ose shtetit e bashkura të Amerikës, gjdo vjet në japin nga 5 miliard ose 10 miliard euro. Gjdo vjet, brenda 5 vite, tesh nuk do e njofësh vendin tona. Për 5 vite, 25 miliard euro. 25 miliard euro, sigurisht, vetëm mund të paramendojmë se qëfar ndryshimin infrastrukture, transformim, jashtë zakonshëm. Mirë po, për një vjet ose 5 vite, a mund të transformosh mentalitetin e njerëzve, mendjen sjellin jo, absolutisht. Pse? Sepse njerëzit s'pari nuk din qëfar ndryshojnë, nuk din se qëfar të largojnë, qëfar të mbajnë. Ose thojnë, mirë jam, unë jam komod, sepse jam duke funksionu, jam i lumtur, jam i knaqër. Dhe ne shohim për shembull, merri Emiratet e Bashkuara Arabe, Dubajin, Abu Dhabin, së është duke viteve 80-a, 90-a. Për 20-30 vjet ka një transformim, do më thonë, tatashëm, pa parë. Mirë po, këtë transformim, a është edhe në mentalitet, a kanë arritë për 20 vite ata të prodhojnë shkencëtar, të prodhojnë universitetin më të mirë në botë, të prodhojnë, për shembull, ekipin e futbolit më të mirë në botë, atë, sepse, në fushat, fushat tjera, shoqërore. Jo, në fushat materiale, po, e arrinë, mirë po, fushën kulturore, të mentalitetit, kjo kërkan një kohë gjatë, që si pas djetarve, duon tri generata. Dhe jo rastisht pra shtetet e zhvilluara investojnë generat pas generate për të ndryshu mentalitetin që vetë vetiu ai mos t'i ikë taksave që ta paguaj shtetin, vetë vetiu të respektoj regulat në trafik e tjera, sepse kjo nuk arrijet me një gjenerat, por arrijet me 2-3 gjenerata. E qartë. Këto arrijet në fund, falënderit që ishim me ne. Falënderit dhe juve është e knetësi. Si, është e imi a pa dyshim. Dashu të lishkues, këtu e përmbyllën e emision në sonë, të mirë pafshim në takimin e radhës.